Ambulanca që qëndrojnë në radhë për të dërguar brenda spitalit pacientët që mbajnë në autoambulancë. Si e shpjegoni ju këtë realitet? Mua nuk më shqetëson fakti se sa pret ambulanca para një spitali, sepse edhe kur ka ndodhë për pak momente ose në një ditë ose disa orë, ku kanë qënë disa shkaqe së bashku që kanë quar në atë situatë. Që që nuk e di që farë ka folë gazetari më parë, sepse nuk e ndoqa. Na tregoj që ka një situatë stabilizuar, që nuk ka më ambulanca që presin në radhë. Atëherë, ka qënë që nga fillimi i epidemisë në Shqipëri ka qenë një menaxhim i situatës, sidomos Tirana, sepse e dim shumë që Tirana është barometri, si mund të thuash, i situatës, dhe numrat më dhe si të infektuarve, si të pacientëve të shtruarve janë nga Tirana. Menaxhimi i Tiranës ka qenë gjithmonë midis dy spitaleve COVID. Menaxhimi i kësaj ka qenë me muaj në bazë të protokollit të bërë ato muajt e parë, dhe një muaj ka qenë infektivi, pra COVID-1-shi dhe një muaj ka qenë COVID-2-shi. Duke parë që pati disa momente spostimi, plus të dy COVID-et kanë pasur njëra veri lindje dhe tjetra jug lindje, si menaxhim të rasteve COVID nga spitalet bashkiake apo rajonale. Duke parë që një muaj ishte një kohë disi me gjatë dhe një spital nuk mund të përballonte, atëherë bëj shpërndarja midis dy spitaleve, por kjo ka ndodhur më shumë në muajin e fundit se sa në muajin e mbarshëm, sepse ka qenë e përballueshme. Kështu që me një ndryshim të protokollit, menaxhimi i rasteve bëj në bashkëpunim të gjithë spitalet rajonale me Qendrën Kombëtare të Urgjencës Mjekësore dhe të dy spitalet COVID për menaxhimin e rasteve. Insistimi ishte pasaj, sidomos i joni, që masim në Koreale, si më duhet si qendrë kombëtare, hapje në COVID-3-shit, në biles, kam insistuar për nëzit dhe për hapje në COVID-4, si u desh një moment shfryrje e të tre COVID-eve, për të stabilizuar gjendje dhe për fatin e mirë, u stabilizua për masat që u morën me zbatimin e tyre, si në të spostimin disa pacientëve në gjendje më të letë të COVID-4, jam në kaluar, qoj në shfryrje në 2-3 COVID-eve të tjerë, dhe menaxhimin në të katër spitalet tani, siç e kemi thënë gjithmonë, e bën më të lehtë menaxhimin e tyre, por sidomos uljen e pritjes së autoambulancave para spitaleve. E kuptoj. Kolegu Skëndaj na tha gjithashtu se është vënë re një ulje e numrit të shtruarve nëpër spitale, ndoshta një 10%. Është kështu, zoti Brataj? Po, rezulton thash pak më parë që është një ulje shumë e vogël, po që për ne është një sinjal pozitiv shumë i madh. Ne kemi monitorimin e përditshëm, si mund të thuash, të situatës. Ne në 24 orët e fundit më rezulton që janë 58 shtrime, që pse ju kujtohet jam në kaluar ishin 80-85. Kuptohet që nga 132 vizita për COVID, 74 janë trajtuar në banesë akoma. Sepse janë format të leta ose format të letat mesme, të cilat mund të menaxhohen akoma në banesë. Plus, si që kam thënë dhe e tjetër personalisht, qytetari vendos edhe vetë se ku do të trajtohet, nuk mund të detyrosh me se zbën të qoj në spital pa tjetër, ose të mos e lëm dhe të largohet në Shqipëria, ku dëshiron privatisht të ndjeki një një terapi tjetër jashtë vendit, qartë. Edhe atje ku ai dëshiron. A ju kanë ndihmuar në këtë drejtim dhe spitalet rajonale, zoti Brataj, duke patur një ulje qoftë të lehtë, 10% ndoshta atë numrit të shtruarve, kanë ndikuar fakti që disa njerëz në forma të lehta janë shtruar nëpër spitalet rajonale? Jo, spitalet rajonale janë pjesë e sistemit shëndetësor dhe kuptohet që janë të përfshira në këtë epidemi, në këtë pandemi shqiptare, por shtrime nuk ka. Ka monitorim të rasteve të cilat paraqiten në spitalet rajonale. Për shumë qytetari merr nga banesa dhe ne si urgjencë paraspitalore dërgojmë drejt spitalit. Kuptohet pacientët që janë COVID pozitiv, ose dhe ata pacientë që nuk janë pozitiv, ose kanë bërë apo s'kanë bërë tamponin, por që kanë një klinikë shumë të ngjashme me COVID-in, qëhen drejt spitaleve ku bëhet vizita ose nga infekcionistët ose nga pneumologët e këtyre spitaleve, dhe deri sa ato vlerësohen në bazë të analizave, në bazë të analizave laboratorike, në bazë të analizave imagjerike,
për të parë gjendjen e tyre detyrimisht që do të qëndrojnë në spital dhe gjitha spitalet kanë zonën e izoluar të tyre për trajtimin e këtyre për kontrollin e këtyre pacientëve. Në momentin që shifet që pacienti është Covid faze avancuara, atëherë dërgohet drejt Covid-eve të Tiranës. Nëse pacienti ka një formë të lehtë, i përshkruhet terapia dhe për ato raste që mund të ndiqet në banesë, shkojnë në banesë, por është janë spitalet rajonale pika kyçe e kontrollit në pjesën tjetër të Shqipërisë që po funksionon më së miri. Dhe duket sikur kuptohet që ka cëmur, nuk diskutohet që kanë në çdo spital. Po këto janë një turnover i atyre që kontrollojnë erën pas dhe nisen drejt Tiranës. Kështu që duket sikur janë të shkruar, por rrin 24-48 orë derisa plotëson iterin diagnostik për të nisur. Dhe ndërkohë vijnë të tjerë dhe ky zinxhir vazhdon i kontrollit të këtyre pacientëve në spitalet rajonale. E kuptoj. Nga 20 dhjetori do të ketë një shpërndarje të testeve të shpejta në të gjithë Shqipërinë, apo jo zoti Brataj, apo ka ndryshuar kjo datë? Po, po. Jo, çfarë është deklaruar do të ndjeki, do të respektohet agenda e deklaruar nga Ministria e Shëndetësisë për sa i përket testeve të shpejta. Sa do të ndihmoj shpërndarja e testeve të shpejta në të gjithë Shqipërinë? Shiko, ato e kemi thënë gjithmonë që testet e shpejta dhe vetë PCR-ja është vendimtare në vendimin e diagnozës dhe në izolim, gjurmim dhe trajtim, përsa si që kemi thënë gjithmonë. Por kemi hyrë në një fazë transmitimi komunitar që ne nuk e dimë më se nga jemi infektuar në qofse po infektohemi. Dhe detyrimisht nuk mund të gjurmojt si në fillimin e epidemisë ku diskutoj fakti që do gjej kontaktet e ngushta dhe kontaktet të izoloj. Tani ne nuk e dim, sidomos në shumë zona, sidomos Tirana, nga e kemi marrë infeksionin, pra nuk do të vazhdoj zinxhirin, do të vazhdoj vatrën aty ku lind, vatrën në kuptimin që në një vend që zbulohet një infektuar, në qofse është një institucion shëndetësor, shumë e rëndësishme do të bëhet testimi patjetër të gjithë personelit, sepse është burimi i shpërndarjes së infeksionit, sepse do të ketë të bëjë dhe është në kontakt gjithmonë me qytetarët. Po ashtu, përqendrimi ose institucionet publike, si që tam, shtëpitë e pushimit të plenjve, sepse ato aty jetojnë, po pati një infekcion dhe dërmisht duhet të izolohet me njerë. Do të ndihmoj, kuptohet, si çdo faktor tjetër, por nuk është vetëm ajo zgjidhja problemit. Është një kompleks sistemesh, masash, të cilat ne na çojnë në kontrol, në menaxhim me kësaj situate. Pra, do të ndihmoj pa tjetër, do të identifikoj akoma më shpejt, sepse përgjigja si që thash pak më parë është brenda gjysmore, dhe edhe në faktor të tjerë shpërndarje do të ndikoj edhe në aktivitetet të tjera që shëndetësia nuk do të merë më vetëm Covidin, se por balon edhe pjesën tjetër, se jemi përqendruar vetëm të Covidi, duke anashkaluar përsa i përket informimit, por jo se nuk po bëhet puna në sektorët e tjerë të shëndetësisë. Dhe detyrimisht, aty ku punohet, edhe në urgjensat e spitaleve që shkojnë qytetari me sëmundje traumatike apo kardiologike apo çfarë do lloj sëmundje tjetër, që të ketë një garanci testi i shpejtë na ndihmon edhe për shoft kur ka një dyshim që nuk ka klinikën tipike, por sidomos në ato raste kur mund të bëhet edhe një ndërhyrje kirurgjikale, të jemi të sigurt si për pacientin, por mbi të gjitha për personelin shëndetësor që do të punojë për orë të tëra, sepse një operacion nuk është e njëjta gjë me një vizitë thjeshtë mjekësore që i bëhet pacientit ose marrja një analize ose një imazheri që bëhet, sepse koha është shumë e shkurtër, kontakti është më i lartë, ndërsa në një operacion kuptohet që mjeku rri me orë të tëra në një distancë shumë të afërt me pacientin. E kuptoj. Ka shumë pyetje nga publiku për ju si gjithmonë zoti Brataj, po veçoj njërën prej tyre, zonja shkrua,